Gjë, qa faj kam unë, unë e thras veten time ashtu, çoni ju një shtëpi për Unë jo, unë jo. Asnjëherë s'kam Mos gënje, Ja, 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 ti qa si ke po Artan mu? Kola do t'ikin dy dasma për këtë gënjeshë që ke bërë tani. Dy Ja, ti- dasma, ikën minus, direkt, bam bam. Pom pom. Këtë verë s'martohet kush nëse si këton Artan Kola ndase. Kush? Këtë verë nuk martohet kush nëse si këton Dhe si Artan ke Kola vajzën ndase. njërë. Ja, shi, direkt. Sa shkoj? Sa vjeç është? Edhe 3 muaj bën 2 vjeç. Do e jeshtosh me vllan, me vllan. Për zotin, s'pare, si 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 Mirë Si ta është jepi me Zoti? sillet kjo, Si ta jepi Zoti? Si si kjo? E me Kjo cilën? jam të du djalëve. Po kam se djem gjën nga nana. Çfarë Të duhet flas djalë? nesër me Luizin. Të flas nesër me Luizin. Po. A ka mund apo si si funksionon tani? Kështu, me dash me punë ma vetëm do të Ah, nesër. Free, free. Atëherë nesër takohemi, se sot kam punë. Jo, sone, sone, ta shi direkt. Jo, jo, sot jam se ta të flasim se më vjedh batutat. E di ti tani, face to face. Ishte mirë, ha? Ja, është vërtet. Këto, do me thonë, ideja është që pëlqen se avu shtëpia në vizje të shi. Po, po, normal. A vëllan, dhe është gjë e mirë. Po, në tren. Friga është gjë e mirë. Friga ka lej para trimnisë. A diku duket frika? Ha. Ke unë. E, Ke unë, sepse ke fillu ta shitu marrë me mu. E, unë, e, ditë fortën di. E di se, unë kur u futa. Par Zotin, a do ta vazhdojmë lojën tonë atë? Do ishit des. A kam sinqerisht. Se mos më Jeta, jeta loja, unë me ikë, po përsa me ikë? A, po, a, bje do. Unë a di si iku prej këtu. Unë iku prej këtu veç që qofë se e vetë në gjë që s'kam bërë të bigu që kam kanë unë, ka kanë që nuk e kam sakrifiku vetin për asnjërin. Ë, në atë moment që desha me sakrifiku për Kiarën, doli Kiara në nominim, kopi kopi. Dhe s'kisha si mu fut dëm saj. Unë po them diçka dy. Qose met, qose met ti Martan, do me këtë pa ta them për me të bënë siguri e mos me shoha hiq me nerën. Qose met, a me naj ti, a me naj unë këtë shtëpi, unë dal. Nuk lo. E kam Dal. sinqerisht. Fjalë burrash. Faleminderit. Nuk lo, unë, Vlerësim. unë e kam provu këtë, unë e kam provu këtë. Unë kam pyet për ty jashtë, do njerëz dhe kështu, dhe më kanë tregu për ty, më kanë tregu edhe problemet që ke në familje, jo një me vllai, një me edhe ka shumë keq. Dhe Është fat ai, është fat, është fat. Mirë, mirë, është. Unë sot, do vi koha